Erërat e dobësisë kanë luetur në detin e jetës dhe kanë shpërndar burimin e forcave dhe ania është nisur. Kem bërritur pra në gjelit dhe syri e pshitënd i hedhë syt pas të krinia. Për Allahun, mos i gëzorë miqtë. Ky është betimi më i vogël, por me një më të madhe se kaq po të them. Për Zotin, mos të të humbin këmbët e garuesit, kur ke forca ta mbarosh pistën e varpimit.